po në sulmojnë sepse duan të mbrojnë status quo-n. Duan të vazhdojnë, janë të trembur. Dhe ne do donim në fakt që mos na sulmonte vetëm flamuri. Por problemi është që këta po tregojnë që këta janë të trembur për opozitën, jo më për pushtetin. Po shqetësohen nga fakti që ne jemi një alternative besueshme dhe kanë frikë se u mbasin privilegjet e tyre. Kjo është arsyeja pse po na sulmojnë. Sepse janë të trembur nga ndryshimi, janë të trembur nga ndryshimi në opozit, imagjinoni, janë të trembur nga alternativa jonë. Çfarë po kërkojmë ne? Çfarë po kërkojmë? Pse ndjen kaq të kërcënuar? Thjesht e mendojmë ndryshe. Thjesht duam që t'i japim Shqipërisë një qeveri të pakapur, të pakorruptueshme dhe të pakorruptuar. Çfarë problemi kanë? Pse janë kaq të shqetësuar nga ne? Sepse duan të mbajnë privilegjet e tyre.